Fermerët e fushës së Malishit po vjojnë me mbjelljen e grurit, një kulturë që mbillet masivisht në këtë zonë. Arben Dulelari, drejtori bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit në këtë bashki, thosë se është shumë e rëndësishme që të respektohet afati duhur për mbjellje, në mënyrë që të sigurohet mbirja e farës dhe më pas një prodhim sa më i lartë për fermerët që kultivojnë grurin. Fushata e mbjelljes së kësaj kulture po vazhdojmë me intensitet lart, që nga përgatitja e tokës dhe mbjellja, këtë vit parashikohet që të rriten sipërfaqja si rezultati i subvencionimit nga shteti për këtë kulturë për sipërfaqet mbi 1 hektar dhe parashikohet të rritet sipërfaqja rreth 150 hektar të mbjell nga 3350 që ishte vitin e kaluar, më shkoi rreth 3500 hektar të mbjell me kulturën e grurit. Bima duhet të mbi me lagështinë e tokës dhe bima ty e fuqishme për dimër dhe mundësisht jetë e vlazëruar që të rezistojë edhe temperaturave minimale dhe ngricave gjatë dimrit, sepse dimri ka ato efektet e veta duke rralluar bimët. E rëndësishme për Dulelarin është dhe para përgatitja e tokës për mbjellje dhe zgjidhja e farave të certifikuara. Çdo makinë mbjellëse të shoqërohet me lesa zigzake ose lesa me halka, sepse edhe toka për shkak të coptimit gjatë ndarjes ka vështirësi në punim dhe përgatitje, nuk është e niveluar mirë. Të shoqërohet me këtë sepse në disa raste mbetet e fara zbuluar, kështu që bashkëshoqërimi i makinës mbjellëse me lesë është domosdoshmëri. Lugimi i tokave dhe punimet përgatitore duhet të kryhen në mënyrë perpendikular ose kryq, sepse gjatë punimit kryq me frezë atje ku lejon toka, ku është mundësia, toka përgatitet më mirë dhe gjithashtu del dhe me niveluar. Duhet kemë parasysh fermerët që mos të shtrihen shumë në për kultivarët që janë të patestuar në fushë të gjerë, për arsye se maliqi, korça kanë veçoritë e tyre për të ftohtin e ngricat e dimrit, që i rezistojnë ose jo këta kultivarë, kështu që duhen testuar njerë në fushë të gjerë me pak sipërfaqe, pastaj të shtrihen. Vitin e kaluar në qarkun Korç u mbollën me grur rreth 12500 hektar dhe sipërfaqet më të mëdha me të mbjella i mbulonte bashkia Maliq.